Këto janë momentet kur policia ndërhyn në katër të mëngjesit në Astir për të larguar banorët të cilëve do të shembeshin shtëpitë. Edhe pse protestuan për disa muaj për të drejtën mbi pronën, Erion Veliaj ua mohoi dhe i largoi me dhunë. Edhe në lagjen 5 maj u përsërit e njëjta situatë dhe nuk munguan as ndërhyrjet me numër të madh policie, të pajisur me skafandra dhe armatime. Nënë Liza akuzoi kreun e inspektoriatit të territorit në Tiranë, Mariglen Qato, se i kishte thënë se nuk do të lejohej të merrte asgjë. Dhe më kesh tërhequr zvarr. Ju kam thënë se kam bërë ankesë, të paktën me linjë të marr rrobat e trupit dhe lekë që kam brenda, ilaçet, rrobat e vdekjes që kam bërë ka vite. Vetë Mariglen Qato më ka thënë se ti s'do marrës asgjë, as shtëpi, as farki aty. Ti ke për të marrë vetëm lesht. Në të dy rastet ishte kryebashkiaku Veliaj që u mohoi marrëveshje sipas rregullave. Çuditërisht këtë të njëjtën në mbledhjen e Këshillit Bashkiak shpreh i lumtur se edhe 5 maj u zgjidh dhe madje flet për vite jete që ju hoqën banorëve. U bë zemra mal që më në fund pas gjithë kësaj histerie, të shikoja Nën Lizën me drejtorin e IMT-s, do thotë që ne shqiptarët e pas kemi ndorë vetë, të prodhojmë dhe histerie, të theremi, të politizohemi për budalloqe. Njëri në rastin më të mirë jeton 100 vjet, 3 vjet janë 3% e jetës. Kushti kthem pas? Mban njëri përgjegjësi me që po flasim për gjithta politikanë përgjegjshëm? Por deklarata e Veliajt se Nën Liza ka takuar kreun i IMT-s Mariglen Qato dhe se problemi 5 majt është i zgjidhur me marrëveshje, u rrëzua menjëherë nga banorët e kësaj zone dhe vetë e moshuara. As kam firmos marrëveshje, as bonus, as sem prisenit. As e kam të kuhu për të mamar, sa kam të kuhu të babën si kam vërë, thosht një herë. As se njof, që se rrëgjë, kam në një zonë qëtu. Kam në një zonë që të kujem prisht, se kam po amo. Pra, por unë se di duhe shpejin, se zban. Më në tre mujë si duhe shpejin, atë sigur i kam pas 4 dhoma, 12 dhoma e 6 bonje. Ta mori vesh të rion velia. Për rena nuk duhe. Por pyetja mbetet, përse Erion Veliaj nuk u tregua mirëdashës dhe t'u ofronte zgjidhje përpara se t'u shemte shtëpitë në sy të fëmijëve, apo përpara se t'i bënte banorët të shihnin se si u shkërmoqesh investimi prej vitesh. Do duhet të sillemi si njerëz serioz dhe fillojmë i bëjmë llogari tjetrit.